çka ka ndodhur realisht? Çka është një marrëdhënie? As ka pasur në një marrëdhënie, as ka përpasur në një marrëdhënie, nuk ka, nuk ekziston asgjë. Përveç faktit që siç e kam thënë më përpara, atëherë sulmet kanë qenë publike ndaj mbas kurizit tim dhe unë i kam për fëmijët publike, po fëmijët kanë sulmet e mia kanë pasur shumë arsye dhe një nga arsyet kryesore ka qenë well, jo kryesore fare, po një nga arsyet kryesore ka qenë fakti që vajzat në PD, grat në PD, më thonin që nesna nuk na jepi kur platform, çdo gjë ishte Grida, fytyra e gruas së PD-s ishte Grida. Ne nuk dilnim dot në televizion të flisnim, nuk bënim dot absolutisht asnjë gjë, po të ngrinim zërin për diçka që e bënte, ne na thonë ju jeni xheloze se është e bukur, dhe ajo na ket bukurinë, po bukuria nuk mjafton. Tash ti kur kam thënë mua që jam xheloze për Grida, për bukurinë e Grida Dumës, njerëzit duhet të kuptojnë një gjë, që femrat në Partinë Republikane që janë në politikë, po flasim vetëm për femrat në politikë, femrat në Partinë Republikane janë shumë bukura. Janë të bukura, janë klasi, janë të trajtuara mirë, janë të kuruara mirë, janë flasin shumë mirë, janë të edukuara mirë. Dhe kur ti mësohesh me një grup njerëzish që kanë atë klasi, mua nuk më bën përshtypje bukuria e Grida Dumës. Ajo që mua më bën përshtypje është esenca e saj. Çfarë thotë dhe çfarë bën? Dhe çdo gjë që unë kam bërë që e kam parë si një bllokim të lëvizjes së gruas brenda PD-s për të ecur përpara, e kam parë si një hipokrizi kur ajo doli në konferencë në kuvendin e Lulzim Bashës të 18 dhjetorit që ishte mbas kuvendit tonë, dhe tha, unë i tha Lulzim Bashës, mua do të më kesh gjithmonë nga mbrapa, tha. E do të thëmë një besnikëri fantastike, që normalisht duhet ishte, se ishte në kryetari e Partisë Demokratike të Lulzim Bashës. Ama 2-3 muaj më vonë, i futi thikën bas shpine dhe ule për trekat e darka me të qenë pekan dhe bënin planet si të shkonte nga në Berishës dhe Foltorës. Në 8 janar, ajo ishte brënda, i gjelë muan demokratët e Foltorës dhe të doli pa pikën e turpi dhe tha si s'ken një turp që vini bërni këtë ndërkohë, që ajo ishte komplet me bodyguard, ajo ishte brënda në ndërtes dhe unë kisha mesaje pa fund të demokratëve në 8 janar, se unë kam qenë New York atë ditë, që ishin jo vetëm dëmtuar, jo vetëm me gaz, po policia dhe garda e kishte shtyrë, kishin shenja në përkra femra, kishte gra me barë që ishin futur në PD dhe kishin marë gazën, dhe me thënë, këto e njëra absolutisht nuk ka një hipokrizi shumë të thellë. Dhe sigurisht pas ta i moraliteti i politikanëve që unë kam shumë problem, sepse ne mësuar që politikanët duke kënë një moral të pastër. Okay? Nuk është puna jetë e jotë private, për nëse ti e i martuar dhe pas e kënë jetë private, gjithmonë këtu scrutinizet, e pëson, nuk është diçka e polajshme. Kështu që me atë mentalitet kam luftuar i moralitetin në Shqipëri dhe duhet ta vazhdoj, vetëm për politikën plasën.